Një vajzë me karakteristikat e Elona Kaleshit është parë duke transportuar valiqe të cilat kullonin një lloj lëngu që mendohet se është gjak. Kjo është dëshmia e fqinjeve të çiftit Shpëtimet e Uta Pasho të zhdukur prej vitit 2005 në Itali. Në një intervistë ekskluzive për Ora News, avokati i saj, Federico Febo, ka treguar për gazetaren Alba Kepi dhe detaje se deri ku kanë arritur hetimet dhe ku bazohen dyshimet për 36-vjeçarin Elona Kaleshi. Akuza ndaj saj është bazuar në dëshmitë e disa fqinjëve në apartamentin në Laqe Novoli, ku qëndruan për pak kohë Shpëtimet e Uta Pasho deri para zhdukjes. Sipas dëshmive të fqinjëve, pas 2 nëntorit 2015, një vajzë me karakteristikat fizike të Elonës dhe shqiptare është parë duke dalë nga ky apartament me dy valixhe për të cilave rrinte një lloj lëngu e që mendoi se ishte gjak. E në bazë të deklaratave të fqinjëve, është marrë vendimi i ndalimit të Elona Kaleshas. Ai ka treguar se ishte dashur e djalit të çiftit shqiptar, mohon akuzat dhe është e shokuar nga arrestimi. Por ajo është Elona, personi i fundit që është takuar me çiftin Pasho. Sipas avokatit të saj, 36-vjeçaria e ka takuar çiftin para se djali i tyre Taulanti të dilte nga burgu, që është data 2 nëntor 2015, hera e fundit që çifti Pasho është parë gjallë. I pyetur se cila është rruga që do të ndjek mbrojtja, avokati Federico Febo u përgjigj: "Së pari do të përfundojmë ekzaminimin e të gjithë dokumentacionit me objektivin për të verifikuar nëse ka elemente të mjaftueshme për të mbajtur Elonën në burg. Presim rezultatin e ekzaminimeve nga ana e policisë shkencore në apartamentin ku banonin dy viktimat e do të përgatitim mbrojtjen tonë." Në lidhje me marrëdhënjet e 36-vjeçares me familjarët e viktimave, avokati Federico Febo vë në dukje se ato janë ndërprerë që në momentin kur Elona është ndarë me Taulantin. Në vijim të hetimeve, avokati Federico Febo sqaron se deri më tani janë në pyetje vetëm vajzat e familjarëve të çiftit Pasho, si dhe fqinjet pranë banesave ku ata jetojnë, ndërsa djali i tyre Taulanti ndodhet në Zvicër dhe ende nuk është pyetur për ngjarjen.